7 fakte që duhen ditur rreth vitaminave dhe kur mund të jenë ato të rrezikshme. Vitaminat dhe mineralet, 20 fakte që ju duhet i dini. Ushqimi i mirë është një akt balancues për trupin. E dim që vitaminat dhe mineralet janë të rëndësishme. Pak prej nesh e kuptojnë rolin që ato luajnë në shëndetin tonë të përditshëm. Ka shumë keq informime dhe mund të mos ndiheni të sigurt se çfarë të besojnë dhe çfarë jo, duke patur parasysh këtë. Le të shohim disa nga faktet shkencore të lidhura me vitaminat. Dozat e larta të vitaminave mund të jenë të rrezikshme. Shumica e njerëzve besojnë se duhet të rrisin sasinë e vitaminave në dietën e tyre. Sidoqoftë, dozat e larta të vitaminave A, D dhe E ose K mund të jenë toksike. Për të qëndruar të shëndetshëm, sigurohuni që të hani me një dietë e ekuilibruar dhe të kërkoni këshilla nga një profesionist mjekësor. Vitamina B6 mund të jetë jetike për gratë shtatzana. Kur jeni shtatzan, e rëndësishme shumë është që t'i jepni trupit tuaj atë që i nevojitet. Një raport nga Instituti Kombëtar i Shëndetit sugjeron që vitamina B6 është e përfshirë në zhvillimin e trurit gjatë shtatzanisë dhe foshnjërisë. Ju mund të rrisni sasinë e B6-s në dietën tuaj duke ngrënë mish pule, perime dhe fruta. Bisedoni me një mjek për të përcaktuar se çfarë plani diete funksionon për ju dhe gjendjen tuaj. Magnezi mund të rris performancën e ushqimeve. Dëshironi të stërviteni më shumë në palestër. Një studim i botuar së fundmi sugjeron që konsumimi i shtuar i magnezit i ndihmon njerëzit të rezistojnë stërvitjes së ashpër. Kjo do të thotë që njerëzit që priren të ushtrojnë më shumë mund të kenë nevojë të rrisin konsumimin e magnezit. Gjithmonë flisni me mjekun tuaj përpara se të ndryshoni dietën tuaj. Zinku ndihmon shërimin e plagëve. Zinku, një mikronutrient, mund të jetë më i fuqishëm se sa mendoni. Hulumtimi i botuar në revistën shkencore Nutrient flet për rolin jetik të zinkut në shërimin e plagëve. Sipas studimit, zinku mund të ndihmojë riparimin e indeve dhe bën mbrojtjen e imunitetit. Disa burime të mira zinku gjenden në mish, arra dhe vezë. Vegetarianët janë në rrezik të mungesës së vitaminës B12. Meqense B12-a zakonisht gjendet në burimet ushqimore të kafshëve, vegetarianët rrezikojnë të jenë të mangët në këtë vitamin të veçantë, sipas studimit të publikuar së fundmi. Që vegetarianët dhe veganët mund të marrin dozën e kërkuar të vitaminës duke konsumuar ushqime të fortifikuara ose shtesa. Vitamina C rrit sistemin tuaj imunitar. Mbrojtja kundër sëmundjeve dhe viruseve mund të jetë e thjeshtë, vetëm rritni vitaminën C. Një raport nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Britanike tregon se kjo vitaminë e tretshme në ujë luan një rol të madh në ngritjen e imunitetit tuaj. Disa burime kryesore të vitaminës përfshin agrumet, domatet dhe patatet. Trupi i njeriu ka nevojë për kripë. Nuk ka dyshim se konsumimi tepërt i kripës është i keq për shëndetin. Sidoqoftë, një raport nga Harvard sugjeron se trupi i njeriu ka nevojë për një sasi të vogël të këtij minerali. Natriumi ndihmon trupin të kontrollojë impulset nervore dhe të kontraktojë dhe të relaksojë muskujt. Merrni këshilla nga mjeku juaj për sasinë ditore të rekomanduar.